is like already 2 years after they've been murdered. Atëherë, kjo valigje pra përmbante gjithë historinë e jetës babait tim. Unë tani shikoj përmbajtjen e saj, ka dokumenta të ndryshme nga jeta e tij, album fotografish, dëftesa shkolle, korespondenca, deri edhe 2 javë përpara se prindrit e tij të vdisnin në Auschwitz. Dhe unë shikoj, vërej tek vetja ime, që po them tani fjalët që si kam thënë më përpara, gjyshrit e mi. Përpara thosha prindrit e babait tim, tani unë filloj dhe them gjyshrit e mi. So at this stage I'm thinking, okay, so the film's going to be about the suitcase, has potential. I kind of was concerned that it would maybe be similar to many other what we call the genre of second generation movies, some of which are superb. I'm sure you'll be familiar with some of them. And I had a kind of a sense that I wanted to bring another angle to the film, at which point, again, a remarkable, unexpected occurrence was my speaking to Manuel, asking him to come help me translate some of the German letters, him then telling me about his connection to Veit Harlan and to the film Yudzus. I don't know in this country how familiar you are with the film Yudzus. I would imagine film students may have heard of it. It's considered the most important dramatic film that was made by the Nazis. Okay. Obviously there was, sorry. Atëherë, filmi do të rrësirë rreth kësaj valixhes, do të bënte pjesë tek ato filma që i njohim si që bëjnë pjesë tek zhanri i filmave të gjeneratës së dytë. Por unë doja ta sillja nga një këndvështrim ndryshe. Dhe kjo pikë është biseda që kemi pasur me Manuelin, kur unë i kërkoj që ai të përkthej ato letrat e shkruara në gjermanisht, me përkthej në anglisht. Sigurisht edhe pika tjetër lidhur me filmin Yudzus. Nuk e di sa të njohur jeni me këtë film, po ky është ndër filmat dramatik të realizuar që janë që është realizuar nga regjisori që është xhaxhai i njëri nga prindërve, xhaxhai i babait ndoshta të Manuelit, i cili ka realizuar këtë film dhe është nga filmat me i cilësuar kryesori që përmban propagandën naziste. Just to give you an idea of how significant this film was, and Manuel himself was not prepared for this. When we went to Germany, whenever people would say, you know, pleased to meet you, what's your name? And he would say Manuel Harlan. For Germans, as soon as they heard that name Harlan, their immediate association was with Veit Harlan. That's how major that name and that film is, even until now in modern Germany, where it's still against the law to screen the film. Për të pasur një ide të sa mbreslënës është akoma ky emri i këtij regjisori, sa herë që Manueli prezantoi me emrin Manuel Harlan, të gjithë gjermanët menjëherë e lidhnin me emrin e regjisorit famkeq. So obviously this was a turning point in the plot of the film again. And this was the point at which we decided we would actually set out on this voyage together. I would like, as I always do in Q&As, to pay tribute to Manuel, who I think is a remarkable human being and an amazing friend. And I'm sure you'll agree with me that it's that I'm blessed to have a friend like that. I put him through some pretty heavy stuff
And we went through a couple of very, very difficult years. I'm pleased to say we emerged, as he says at the end of the film, I think closer than we ever were before, but we came pretty close to the edge. Atëherë mund të them që pika e kthesës ishte takimi dhe bashkëbisedimi me Manuelin. Juve sigurisht e vutre, Manueli është një shok në imi i mrekullueshëm i imi. Siç e vutre edhe në film, ne së bashku kaluam disa situata shumë të vështira, unë e vura atë disa herë në pozita shumë të vështira, por mund të them se edhe se kanë kaluar disa vite, mbas disa vitesh më në fund kemi arritur të dalim të i kapërcejmë të situata të vështira dhe misia jonë është edhe më e ngushtë nga çka që më parë. I've tried to be as honest as I can in this film. Obviously, the moment where I push Manuel over the edge is that scene outside of Fight Harlan's home where he doesn't want to be there. And I get into this kind of obsession about extracting some sort of a statement from him that will make me feel that he's taking ownership for his great uncle's actions, although he made it very clear from the beginning that he didn't intend to do that. And this for me is that honesty of mine is, I think, critical to the film. I can tell you that when we were editing, not infrequently people said to me, take that scene out, Bobby. You come over really badly, the audience is going to hate you. And I've insisted that that scene is very important, and I have broad shoulders, and I think the audience will understand the depth of trauma that is emerging from me and my need to do to Manuel what I'm doing there in order for me to get over that trauma and to move on. Skena tjetër ku do dohet ndalesha është ajo ku jemi të dy me Manuelin përpara shtëpisë regjisorit, edhe unë dua të theksoj që kam dashur të jem shumë i sinqert, shumë i ndershëm me këtë film, dhe ju vini re atë fiksimin tim që ti merrja patjetër të nxjerrja diçka nga Manueli, një deklarat, një thënie prej tij, gjë që ai e bëri të qartë në fillim që unë nuk kam ndërmend të prononcohem, të them, të marr përgjegjësi apo të jap llogari për veprimet që ka bërë fundit dikush tjetër që as e kam njohur. Në fakt edhe gjatë montazhit njerëzit më thonin që ta heq fare atë pjesë sepse më thonin që del shumë keq aty. Por unë insistova, këmbgula, mendova që e vlerësova si një skenë të rëndësishme për të kuptuar rëndësinë dhe thellësinë e traumës që unë kisha kaluar apo kisha akumuluar dhe nevojën time që ta nxjerrja jashtë vetes. So finally, before we open up for questions, I think it's clear the film for me was very significant on a very personal level, was a catharsis in that I found closure with my father.